Te ka lali zemër, te ka lali xhan, te ka lali zemër, te ka lali xhan. A pse sali, pa shumë pa dën. Që të kongë ja ke nis me knua? A? Që të kongë ke fillu Po, me pse knua? qa po ta qe Ja, vele kalum vetë dësh na ke vra, pse kemi këndu kongë A, të po tilla? në madhe, jom hinë tripa. Ah, mirë shumë. Ha, ha, ha. Beli valla, jo marrë m'ju thonë të shka, vish do m'ju thonë të vërtetën. Për para u ka mirë, po edhe për mash, po. Për para takoj ke me shku në spital, po tash me shku në spital ishtë bo flishtni e madhe. Eh, Me shku në spital, pa më ishe me marrë se cilin smuje, i kishin bo smujat me menyje në spital. E, be, be. Nëse je interesun me marrë smujet më shnive, shkon dhoma doktorëve vallaj pe pishën dohanën fjoll, fjolla mërina. Ha. A nëse je interesun me marrë smujet të fytit, bërlogu dhe në fyt pa të mytke. Po çka me bo se i kishin edhe do smuja tjetër, do smuja po t'jepshin me veti. Veç po ta jepshin në një jogurt me lag pak, më tani mu pak. E, po, po. E, e më qiti puna i ditë të spitalit, ta shkoj ta shani dost temin. Se vallahi, as mut pej smuje, që 3 javë është rinja atje në spital. Çka me bo, shkova në sobë atje të spitali, Beli vallai është bo spitali si market. Njani bërtit ke qanej, unë e kisha pa bërtet pi smuje. A i shko të thonë, hajdi banana 1 euro kila. E. Një tjetër bërtit ke thejke, hajde lang molla original 50 cent. A një mas mje i shko të thonë, frim guma. Allah, Allah, para mendohet të spitalet kishin qelë vulkanizer. E, mërë, shali, thash, para mendohet ka bo spitali qendër ekonomike universitare e Kosovës. E nëjse, jo lodha, për s'du me zgat fort, u fola me atë dostin. E thash, qysh je, tha kur qysh. Thash, Allah, ila po të dhomin këto nekcijat. Ta jolla nekcijat s'po më dhomin, po po më dhem aj veni ku po ma japin. E, i thash, e ku po ta japin, tha në Fushë Kosovë, po që të? Na tash kum dit gjo, er njoni me mantil të bardh edhe me i krohen. Ma boni, tha, oq, urdani. Thash, ja, s'jo mos, s'jam smut, pa jo marrë me vizitu këtë pacientin. Ma boni, tha, une s'jam doktor, pa e kom qelë berberhone. Tha, ja kom nis pi heki, për qethi se gjinja ka 3 muj pa rinjë në spital, s'po kujdeset për kush, pjo rritën flak, tha, pjau heki flak berberhone, a dhe naj pare. Thash, e bre djallë, halal të koft, që shto duhet se një meko ka bo qendra klinika universitare, lesh. Me nërë me thonë që shto e shkon. E kanë lënë doktorat. A pa she qa, ata doktorat të pi duhan. E shen mirë. E se kesh të të kallzu, hina, shka s'kish ndodhë, shka s'po ndodhë kjo atu. Po? Hina mren, po më shumë e porosit gjithë shka pi dhume. Njoni kish jeli bastuar atu. Vikëm thejke, nëse dën e filian pacienti me pshtuja qëtë nish. E nëse dën mos me pshtu filian pacienti ja qëtë dysh. Beli valla kejt dysha dilshin. A që, me të marak valla, njoni ja kish pas kotën e mirë. E shtishe single një infuzion i merrshe 3 infuziona, veç me pas kush më të dha. Avlat. E dikur e posh një mantil bardhe. Thash, oj motër medicinale. Thash, apo vje bre, këqyrë ma që pak që dësht. Tha, jam e martune, tha dhe këka i vjetër, tha i. A, unë i thash, nuk pa tham për në atë mënyrë me begenis, po i thash, hajde jap një injekcion se ka dhimt. Tha, e në cilin muj, ha? E thash, vallaj, e ka kalu treshin në dalë në katrin para dite. E veç, ama ne du m'ja vlon, gëne që të shalin, mos e smuni. E s'keni nevoj mos mu, rrini vetit gatit pal, rri vetit gati se i fort, je e kira mushin, rri i fort. Edhe t'jen kull, edhe t'jen ai, më ti gone, fort i sholla. Haj natën e mirë. Hajde natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Na ke knaq. Të kalali zemër, të kalali gjan, të kalali zemër, të kalali gjan. A përse sali, pa shumë pa dën. Qit kongë ja ke nis me knua? A? Qit kongë ke fillu po, me knua? Po, që pa ta që e Ja, vële kalum vetë dësh na ke vra, pse kemi këndu kongë A, po në madhe, jom hinë tripa. A, mirë shumë. Ha, ha, ha. Beli valla, jo marrë m'ju thonë të shka, vish do m'ju thonë të vërtetën. Për para u ka mirë, po edhe për mash, po. Për para takoj ke me shku në spital, po tash me shku në spital ishtë bo flishni e madhe. Me shku në spital, pa po mujshe me marrë secilën smuje, i kishin bo smujat me menyje në spital. Nëse je interesun me marrë smujet moshnive, shkon n'dhoma t'doktorëve vallaj pe pishen duhanin fjoll, fjolla marina. Ha. A nëse je interesun me marrë smujet të fytit, Bërllogu deri n'fyt pa të mytke. Po çka me bo se i kishin edhe do smuja tjetër, do smuja po t'jepshin me veti. Veç po ta jepshin edhe një jagurt me lag pak, me ta nimu pak. E, po, po. E, e më qiti puna i ditë te spitali, ta shkoj ta shoh një dost temin. Se vallahi, a smut prej smuje, që tri javë është shtri atje në spital. Çka me bo, shkova në sobë atje te spitali, Beli valla ish bo spitali si market. Njani bërtitke qanej, unë e kisha pa bërtet pi smuje. Ai shko të thonë, hajdi banana 1 euro kila. E. Një tjetër bërtitke thojke, hajde lang molla original 50 cent. A një mas me shko të thonë, frim guma. Halla, halla, paramendo te spitalet kishin qelë vulkanizer. E jo, mërë, shali, thash, paramendo e ka ka bo, ka ka bo spitali qendër ekonomike universitare e Kosovës. E nëjse, jo lodha për s'du me zgatë fort, u fola me atë dostin. E thash, qysh je, tha kur qysh. Thash, Allah, ila po të dhomin këto nekcijat. Tha, jo, la nekcijat s'po më dhomin, po po më dhem ai veni, ku po ma japin. E, i thash, e ku po ta japin, tha në Fushë Kosovë, po qëtu? Na tash, kum dit gjo, erdh njoni me mantil të bardh edhe me i krahen. Ma boni, tha, hoxhë, urdhni. Thash, ja, s'jo mo, s'jam smut, po jam marrë me vizitu këtë pacientin. Ma boni, tha, unë s'jam doktor, po e kom qelë berberhone. Tha, ja kom nis pi heki, po qethi se gjinja ka tre muj pa ringë në spital, s'po kujdeset për kush, pjo rritën flak, tha, pja heki flak berberhone, a dhe naj pare. Thash, e bre djalë, halal të koft, që shto duhet se një meko ka bo qendra klinika universitare, Lesh. Me nërë me thonë që shtë e shkon. E kanë lënë doktorat. A po që që ata doktorat të pi duhan. E shenë mirë. E se kesh të të kallëzu, hina, shka s'kish ndodhë, shka s'po ndodhë kjo atu. Po? Hina mren, po më shumë e porosit gjithë shka pi dhome. Njoni kish qel bastore atu. Vikëm thejke, nëse don e fillan pacienti me pshtu ja qet nish. E nëse don mos me pshtu, fillan pacienti ja qet dysh. Beli valla kejt dysha dilshin. A që, me të marak valla, njoni ja kish pas kotën e mirë. E shtishe single një infuzion i merrshe tre infuziona, veç me pas kush më të dhonë. Avlat. E dikur e pash një mantil bardhe. Thash, oj motër medicinale! Thash, a po vje bre, këqyr ma që pak që dësht? Tha, jam e martune, tha dhe këka i vjetër, tha i. A, unë i thash, nuk pa tham për në atë mënyrë me, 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 me begenis, po i thash, hajde jep një injeksion se ka dhimt. Tha, e në cilin muj, ha? E thash, vallaj, e ka kalu treshin në dalë në katrin para dite. E veç, ama ne du m'ja vlon, gëne që të salin, mos e smuni. E s'keni nevoj mos mu, rrini vetit gatit, pal, rri vetit gati se i fort, je e kira mushin, rri i fort. Edhe të në kullë, edhe të në, e më të gone, fort i sholla. Haj, natën e mirë. Hajde natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Na ke knaq.